Holanda ndryshon qëndrim, kryeministri Rutte deklaron në pranë të Ramës, meritoni negociatat, bëhet të mbajse më parë konferencën ndërqeveritare. Sot pritet orëzimi firmave në Partinë Demokratike për mbajtjen e kuvendit kombëtar, Berisha i vendosur për largimin e Bashës ka posti kryetarit. Gjykata e posaçme apelit rrëzon kërkesën e Adriatik Llallës për pezullim dënimi, lihet në fuqi vendimi për arrestimin dhe burgosin e tij. Familjet e dëmtuara nga tërmeti dy viteve më parë marrin shtëpi dhe apartamente të reja, të gjitha banesat ndahen në short publik. Përshëndetje zonja dhe zotrinë, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Holanda ndryshon qëndrim dhe kërkon mbajtjen sa më parë të konferencës ndërqeveritare për Shqipërinë. Kryeministri Mark Rutte thekson në pranim të homologut të tij shqiptar në Tiranë se vendi ka bërë progres të dukshëm dhe tani fjalën e ka Brukseli. Rutte mbështeti të nismën e Ballkanit të hapur, ndërsa kryeministri Rama u ndal tek shqetësimi për ndikimin e forcave të tjera në rajon. Dikur ishte kundër, sot Holanda i kërkon Bashkimit Evropian të hapë negociata antarësuese me Shqipërinë. Nga Tirana, kryeministri holandez Mark Rutte i bëri thirrje Brukselit se është koha që BE të tregohet e drejtë me Shqipërinë, pasi ka përmbushur të gjitha kushtet e kërkuara veç mas në zbatimin e reformës në drejtësi. Është e drejtë që të nisë konferenca e parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian. Do të ishte e drejtë, ju keni bërë kaq shumë për parime. Progresi që është arritur në 5 vitet e fundit ka qenë aq i madh sa bëri të mundur për ne që të themi po. Ne duam që ky rajon të ketë perspektivën e Bashkimit Evropian, sepse jemi miq, fqinjë dhe sepse të tjerët që janë jashtë rajonit mund të kenë të tjera qëllime. Po aq me një qëndrim ndryshe u shfaq edhe kryeministri Edi Rama. Nga një kritikues i BE-s u deklarua mirë kuptues ndaj saj dhe procesit të komplikuar të integrimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor në klubin evropian. Besoj që Bashkimi Evropian ka shumë nevojë për Ballkanin Perëndimor. Bashkimi Evropian nuk i duhet një Ballkan Perëndimor ku ka konflikte, nuk i duhet një Ballkan Perëndimor ku ndjenja e mërzisë apo ndjenja e tradhtisë nga ana e Bashkimit Evropian të prevalojë. Nuk i duhet një Ballkan Perëndimor ku forca të tjera të gjejnë terren, sepse ne jemi brenda Bashkimit Evropian, fizikisht. Nisjen e negociatave integruese për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, të dy kryeministrat e theksuan si të domosdoshme për Ballkanin Perëndimor, nisur edhe nga situata që po zhvillohet në Bosnjë-Hercegovinë ku kërcënimi për konflikt është aty. Nuk besoj se jemi në prag të shpërthimit një konflikti, por besoj që këto janë simptoma të rrezikshme, të cilat duhet marrë me shumë seriozitet, dhe besoj që nuk janë dy rrugë, siç e tha edhe kryeministri, nuk duhet të jetë paktën o po o jo, midis hapave të integrimit, por ndërmjet hapave të integrimit si proces formal negociatash, duhet së bashku të krijojmë hapësira për t'i dhënë më shumë mundësi grupeve të ndryshme të shoqërisë. Unë jam i shqetësuar për Bosnjën, pasi duket sikur serbët e Bosnjës në këtë moment po shkelin hapur marrëveshjen e Daytonit dhe kushtetutën e Bosnjës, po punojmë për të mos lejuar që sistemi politik në atë vend të ndahet. Ana tjetër negative është një influencë në rritje e Rusisë dhe Kinës. Ne duam që këtu të jetë pranishme influenca e BE-s dhe jo ajo ruse dhe kineze. Si mekanizëm në funksion të ruajtjes së paqes dhe zhvillimit ekonomik në rajonin e Ballkanit, kryeministri holandez Mark Rutte vlerësoi Ballkanin e hapur, madje ftoi Kosovën, Malin e Zi dhe Bosnjë-Hercegovinën të bëhen pjesë e tij. Ne jemi në favor të integrimit rajonal për sa kohë është i hapur, por këtë uroj që edhe vendet e tjera t'i bashkohen. Ballkani i hapur ndihmon që të punohet drejt hapave të mëtejshme në bisedimet e antarësimit, në mënyrë që të bëhet një hapësirë për atë që ndodh më tej. Pas Tiranës, ku pati një vizite edhe në mjediset i piramidës që po shndërrohet një qendër të teknologjisë, Mark Rutte udhëton drejt Shkupit. Sot pas ditë e mbështetësi dhe ish kryetari të PD-s Albanian Berisha do të dorëzojë në Partinë Demokratike firmat e delegatëve që duan mbledhjen e kuvendit kombëtar në 11 dhjetor. Berisha ka mbështetjen e 4200 anëtarëve të kuvendit ose rreth 55% që siguron atij të drejtën jo vetëm të mbledh të forum, por edhe të marrë vendime. Kuvendi kombëtar është formuar me miliardë sipas kërkesës që kanë turnosur delegatët në këtë mbledhje. Do të miratohen ndryshimet statutore dhe do të caktohet data e referendumit për
për disa vendime të rëndësishme. Vet Berisha ka bërë të qartë se shkarkimi i Hulzim Bashës do të votohet në referendum nga antarësia. Përballë këtyre lëvizjeve të Sali Berishës, Hulzim Basha ka ndërtuar aksionin e vet politik. Basha prej javësh po e sulmon hapur Berishën dhe do të synojë të kalojë vendimarrjen për kuvendin në forumet që ai kontrollon, siç është kryesia. Burime nga APD bëjnë me dije se pas verifikimit të firmave do të mblidhet kryesia, e cila do të vendos nëse kuvendi mund të mblidhet apo jo, por shumica antarëve të kryesisë të paktën deri tani janë në krah të Bashës. Dy vëllezërit Fredit dhe Pajtimër Rushi janë lënë në burg si autor të vrasjes së biznesmenit Rushdi Hoxha. Ata kanë mohuar krimin me argumentin se mungojnë provat për të vërtetuar fajsinë. Por me gjithë pretendimet e vëllezërve Rushi, gjykata ka vendosur të mbyllë në qeli. Gjykata e Tiranës ka pranuar kërkesën e prokurorisë dhe ka lënë në burg dy vëllezërit Fredi dhe Pajtim Rushi, të cilët akuzohen se kanë vrarë biznesmenin Rushdi Hoxha. Përpara togave të zeza, të dy autorët e dyshuar nuk kanë pranuar që të flasin. Ndërkohë avokati i tyre tha se nuk ka prova që tregojnë se klientët e tij e kanë vrarë shokun e tyre. Sipas mbrojtjes, mungojnë gjithashtu provat se mes tyre të ketë patur ndonjë debat apo konflikt kohët e fundit. Për hetuesit është ende mister në motivi, sepse dy vëllezërit ekzekutuan me dy plumba mikun e tyre dhe me pas të hodhe në një humner pas malit e dajtit. Gjithashtu ende nuk është gjetur makina tip Passat, brenda të cilës dyshohet se është qelluar për vdekje 43 vjeçari nga Paskuqani. Biznesmeni Rushdi Hoxha ka qenë duke konsumuar një kafe me miqtë e tij në zonën e autostradës, kur Fredi Rushi e ka marrë me makinën e tij dhe janë drejtuar drejt malit e dajtit. Ai është dhunuar dhe vrarë brenda mjetit dhe me pas trupi është hedhur në humner. Një nga pistat ku po hetohet është shprishja pazarëve të drogës, pasi Fredi Rushit i u gjet një parcel me kanabis. Një tjetër pistë është ajo e borxheve, pasi Rushdi Hoxha njihej për problemet e tij financiare dhe shpeshherë kishte patur përplasje me persona të tjerë. Gjykata e posaçme apelit rrëzoi sot kërkesën e ish-krye prokurorit Adriatik Lalla duke lënë në fuqi vendimin e shkallës së parë. Ai parashikon të dënimin me 2 vite burg për Lallën. Përmes avokatit të tij, prokurori i përgjithshëm kishte kërkuar nga Arratia pezullimin e dënimit me pretendimin se shëndrimi në qeli do të sillte pasojë të rënda për shëndetin, pasi vuan prej kohësh nga një sëmundje. Ndërkohë Adriatik Lalla ndodhet jashtë Shqipërisë dhe është në kërkim ndërkombëtar. Përveç dënimit me burg, gjykata vendosi ndaj tij edhe se sekuestrimin e pronave të pajustifikuara si dhe ndalimin e pjesëmarrjes në poste publike për një periudhë 5 vjeçare. Mujahedinët kanë ndryshmuar në gjykatën e Durrësit kundër të ashtu quajturit Xhelati i Iranit, i cili akuzohet për krime kundër njerëzimit. Hamid në Uri është arrestuar në Suedi, por për shkak të pamundësisë së profesuesve të opozitës iraniane për të udhëtuar në Stockholm, seanca zhvillohet në Durrës. Personi që shihni në foto është Hamid Abbasid Nuri, zyrtar iranian i akuzuar për vrasje e tortura ndaj mujahedinëve. I ashtu quajturi Xhelati i Iranit u arrestua në vitin 2019 në Suedi, ku po gjykohet nga gjykata e Stockholmit. Por ndërsa i po përballet me akuzat e ngritura për krime kundër njerëzimit, trupi gjykues ka vendosur të spostojë seancat në qytetin e Durrësit për 2 javët në vazhdim. Kjo me qëllim marrjen e të gjitha dëshmive në radhët e opozitarëve të MEK që ndodhen të strehuar në Manz, të cilët e kanë të pamundur të udhëtojnë drejt Suedis. Në total janë 7 dëshmitarë që kanë vuajtur dënimin në burgun famkeq të Gohardasht të Teheranit, ku ekzekutuan rreth 30.000 mbështetës të opozitës iraniane. Seanca e parë u zhvillua këtë të mërkurë, ndërsa i pari që dëshmoi ishte Mujahedini Muhammed Zuad. Ishte burgosurit e tjerë politik në regjimin ajatollahve, kërkojnë gjykim dhe për presidentin aktual të Iranit, Ibrahim Rasi. Ka pasur më shumë se 1000 të burgosur politik në atë burg dhe shumë prej tyre janë vrarë deri në vitin 1988. Janë vrarë pikërisht në masakrën e vitit 88. Shumë prej tyre po japin dëshmit kundër Hamid Nuri, zili ka qenë bashkëpunëtor me Ibrahim Raisi, presidenti aktual i Iranit. Ky është personi kyç në atë masakër, në të cilën vetëm për disa ditë u vranë më shumë se 30.000 vet. Ata duhet të gjykohen të dy, jo vetëm Hamid Nuri, por edhe presidenti Ibrahim Raisi.
Jam shumë e lumtur që gjykata ka ardhur këtu, sepse 90% e të gjithë mujahedinëve ndodhen në Shqipëri. 6 vëllezër, i pari vdish për shkak të torturës në burg, të dytën e dogjën e më pas e ekzekutuan. Njëri nga vëllezërit ishte vetëm 15 vjeç, e burgosën e më pas e vran. Jam burgosur për 6 vjet në Iran sepse isha mbështetëse e mujahedinëve. Verën e vitit 1988 për rreth 20 ditë të gjithë të burgosurit politikë përballen me skuadrat e vdekjes dhe 90% e tyre u ekzekutuan. Në ditët në vazhdim pritet të dëshmojnë edhe pjesa tjetër e përfaqësuesve të opozitës, ndërsa gjykata do t'i jap më pas vendimin lidhur me ish drejtuesin e burgut. Erion Velia e kërkon nga qeveria subvencione për transportin publik që sipas tyre është zhytur në krizë. Kryebashkiaku i Tiranës thotë se mbështetja për këtë sektor është e domosdoshme për të shmangur rritjen e çmimit të biletës. Kryetari Bashkisë së Tiranës Erion Velia i ka kërkuar qeverisë mbështetje direkte për transportin publik në mënyrë që ky sektor të mos shkojë drejt kolapsit. E para mund ndodhi direkt me buxhetin. E dyta duhet respektuar ligji që ne kemi prej vitesh kur Ministria e Arsimit duhet të japi subvencionin e vet, nuk shkon më shumë se sa 1 milion euro gjithashtu. Për studentët është pjesë e paktit universitetit. E njëjta gjë vlen me personat me aftësi të kufizuar. M'fal, po me studentët, me personat me aftësi të kufizuar, me veteranët, ligji kërkon një subvencion, ju nuk e jepni deri kur do mbajnë. Veliaj argumentoi pse ky sektor është në vështirësi të madhe financiare ndaj dhe mbështetja sipas tij është emergjente. Tu thon u rrit paga minimale, po shkon 320 mijë lekë, është rritur siguracioni, është rritur çmimi i naftës, atëherë i vetmi gjë që nuk ka ndryshuar çmimi i biletës. Në Prishtinë 700 lekë, pra është gjysmë euro bileta. Që të mos bëjmë indeksim apo rritet biletës, do të na duhet ky subvencion. Është vetëm një mënyrë që ne ta shpëtojmë nga kolapsi transportin në Tiranë. Këtë kërkesë Velia e bëri gjatë diskutimeve në Komisionin Parlamentar për Buxhetin e vitit 2022. Dhjetra shtëpi individuale dhe shumë apartamente u ndan sot për banorët e dëmtuar nga tërmeti në zonën e Bukqit. Familjet morën pjesë në shortin publik dhe gjatë procesit nuk pati asnjë kundërshtim. Çelësat e banesave të reja do të ndahen në fund të këtij muaji. Pas afro 2 vitesh pritjeje për shkak të tërmetit tragjik të 26 nëntorit, banorët e Bukqit do të hyjnë në banesa të reja. 77 shtëpi individuale dhe 45 apartamente u ndan nga autoritetet këtë të mërkur. Për zgjedhja e banesave u bë me short ku morën pjesë antarët e familjeve më të dëmtuara nga lëkundjet sizmike. Për gjithë kjo procedurë që u njek është procedurë pa hile, procedurë tamam që mos prishin njëri me tjetrin, edhe për mua është fikse. Jam përfitues shtëpie. 3 plus njëve, pjesëtarëve 5 me 5. Me 5 antarë familje. 1 plus 3. 6 vetë. Jeni knaqur? Shumë knaqur. Shumë. Banesat janë në përfundim e sipër, ndërsa çelësat të gjitha familjeve të kësaj zone do të dorëzohen pas datës 20 nëntor. Në zonën e Bubqit u dëmtuan 122 objekte, të cilat u shpallën të pabanueshme nga ekspertët e Institutit të Ndërtimit. I njëti proces, përmes shortit, pritet të vijoj edhe me banorët e Thumanës, si edhe ata në Tiranë. Personat që do ndihmojnë vullnetarisht ushtrinë në përballje me fatkeqësitë natyrore do të paguajnë nga shteti. Ky ishte një nga vendimet e sotme të qeverisë, ndërkohë që u njoftua dhe nisja e reformës në ujësielsa. Vullnetarizmi është një fenomen jo shumë i përhapur në Shqipëri. Por qeveria mendon të ndryshojë këtë realitet duke ofruar kushte e madje dhe pagesë për ata që vetë ofrohen të ndihmojnë. Lajmin e dha ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi për ata që do t'i bashkohen ushtrisë kur ajo të përballet me fatkeqësitë natyrore. Projekt vendimi i dytë që sot është vendim mbas mbledhjes qeverisë synon të nxit vullnetarizmin. Të gjithë dimë që vullnetarizmi mbas 90-s nuk ka patur ditë të mira, por sot ne jemi krenar për dhjetra dhe qindra vullnetarë të cilët na bashkohen në përpjekjet tona jo vetëm në fushën e sigurisë kombëtare dhe mbrojtjes, por në ajo që është më shpesht edhe më vizibël përballja me fatkeqësitë natyrore, me emergjencat civile. Përmes kësaj VKM-je ne tani kemi mundësi të trajtojmë me transport, me akomodim, ushqim, po dhe me një pagesë patjetër dinjitoze, të merituar,
të gjithë vullnetarët që përfshihen në aksionet tona të përbashkëta. Një tjetër vendim i qeverisë këtë të mërkurë lidhej me reformën në ujësjellësat. Kemi nisur një reformë të thellë të sektorit, e cila do të përfundojë brenda 12 muajsh dhe që synon mbi të gjitha startimin e një mënyre të re menaxhimi. Fondet që janë investuar në sektorin e ujit gjatë tre viteve të fundit, rreth 900 milion euro, sigurisht kanë rritur kushtet teknike të operimit të ujësjellësave kudo në për Shqipëri, por ajo që ne vërejmë nga indikatorët që deklarohen vetë nga ndërmarrit e ujësjellësave, nuk janë indikatorët që ne prisnim pas kësaj shume investimesh dhe pas të gjithë punës intensive që qeveria ka bërë. Në mbledhjen e sotme u vendos gjithashtu që Ardi Veliu, ish drejtori i policisë së shtetit, të emërohet zëvendës ministër i infrastrukturës dhe energjisë. Burg pa afat vendosi gjykata e krujës për Semir Kuçin, njërin prej grabitësve të dyshuar të biznesmenit Nazmi Çangu në fshatin Nikël. Seanca u zhvillua me dyert të mbyllura, ndërsa gjyqtarja e çështjes Alma Kolgjoka e cilësoi të lishëm arrestimin e Semir Kuçit. Lidhur me ngjarjen vazhdon të jetë në kërkim edhe Artan Prenga, i cili dyshohet të jetë kreu i bandës së grabitësve. Ngjarja ndodhi mbrëmjen e 24 tetorit, ku Semir Kuçi dhe Artan Prenga në bashkëpunim me disa persona të tjerë, ende të pa identifikuar, hyjnë me forcë në banesën e biznesmenit Nazmi Çangu në fshatin Nikël dhe grabitën duke u thunuar ato dhe familjarët e tij. Mjekët në gjithë vendin raportojnë për një infeksion që po prek masivisht fëmijët, simptomat që shfaqen në gojë dhe gjymtyrë mund të zgjasin 10 ditë. Megjithatë, specialistët këshillojnë prindrit që të shmangin përdorimin e antibiotikut. Sindroma duar këmbë gojë është sëmundja e cila po prek javët e fundit shumë fëmijë të çerdheve dhe të kopshteve. Shfaqja e ekzemave apo shenjave si infeksion i zakonshëm në pjesën e gojës, duarve apo këmbëve, zgjat thuajse 10 ditë. Mjekët pediatër listojnë simptomat dhe dinamikën e sindromës. Qarkullon shumë, që nga çerdhet, kopshtet, shkolla, ajo që është karakteristike janë puçrat, cilat fillojnë kryesisht në pjesën e gojës dhe të gjuhës dhe pastaj aty fillon edhe problematika kryesore, pëllumve të duarve dhe të këmbëve, por ndonjëherë mund të jenë në gjithë trupin. Mund të ngatërrohet edhe në forma të rashit viral, fillojnë kryesisht pas temperaturave. Kjo është një sindrom në fakt që fillimisht mund të ngatërrohet edhe me atë që ne e quajmë lie e dhëmbë ose varicella, sepse shpeshherë ka ato pustulat, ato vezikulat që janë të ngjashme. Pa diskutim që do ketë shtin të rasteve. E sindrom që në fakt e kemi vërejtur edhe para 2 apo 3 viteve, para periudhës së pandemisë. Mjekët tregojnë gjithashtu edhe medikamentet që duhet të përdoren gjatë trajtimit, ndërsa apelojnë që antibiotikët të mos përdore në asnjë moment. Nuk ka trajtim antibiotik, absolutisht, vetëm në rast komplikacione shumë të rënda. Trajtimi është me antipiritik për temperaturën, është me antiviral, është edhe me antihistaminik, për shkak sepse shpeshherë mund të kenë të kruara dhe mund të krijojnë problematikat e veta. Sindroma është e transmetueshme dhe ka disa shkaqe që e favorizojnë përhapjen. Është ngjitse, sigurisht, është transmetuese. Po dhe kemi pasur raste. Mbajmë të një pacienti e cila e ishte në kopësht dhe pastaj e transmetoi te jati. Të njëjtën simptom me të njëjtat karakteristikat të virusit koksake ajo që i jep, por që un kam përshtypjen që ambientet e mbyllura tash, mos aerosi ambienteve, fakti që ka shumë fëmijë në kopësht edhe në çerdhe, ajo influencon edhe i shton. Pastaj duke qenë që transmetohet, fëmijët prekin lodra, përqafohen me njëri tjetrin. Shqetësimin për rritjen e numrit të prekurve e ngren mjekët në thuajse të gjitha qendrat shëndetësore në mbar vendin. Shoqëria civile kërkon krijimin e një regjistri kombëtar me emrat e pedofilëve. Nisma ligjore që është depozituar tashmë edhe në parlament parashikon që të gjithë të dënuarit për abuzime seksuale të mos punojnë në vende ku ka të mitur. Rastet e fundit të pedofilisë në Shqipëri kanë bërë që ekspertët të dorëzojnë kuvendit një nismë për ligjin e regjistrit kombëtar të pedofilëve. Pedagogja Eris Luarasi shprehet se ky regjistër do të jetë i aksesueshëm edhe nga qytetarët për të verifikuar çdo person të dyshuar nëse bën pjesë në këtë listë apo jo. Shumë shpejt kemi një regjistër kombëtar për autorët e krimeve me natyrë seksuale. Regjistri parashikon që të jetë pjesërisht i hapur edhe për publikun.
Domethënë mos jetë vetëm për institucionet, ne kemi marrë një model që të jetë me akses edhe publiku, duke dhënë të gjitha të dhënat e mia, përfshirë edhe kartën time të identitetit, pra numrin e kartës identitetit. Ti e ke të mundur që të marrësh të dhënat se kush është njeriu, a është ai në listën e njerëzve që kanë kryer krime seksuale apo jo. Përveç të tjerash, do të ndalohet që të gjitha ata persona që janë dënuar nga gjykata për pedofili të punojnë pranë ambienteve ku ka fëmijë. Vetëm pak ditë më parë u zhvillua se një 16 vjeçare në Gjirokastër prej 4 vitesh abuzoi seksualisht nga xhaxhaja e babait të saj. Ndërkohë në Stropës të Pogradecit, drejtori i shkollës u dërgonte mesazhe erotike nxënësve. Sipas shifrave, për vitin 2019-2020 janë shënuar 66 raste ku të miturit janë abuzuar apo ngacmuar seksualisht. Tre persona u plagosën në një aksident rrugor në aksin Dimal-Lushnjë, ngjarja ndodhi në afërsitë rreth rrotullimit të Poshnjës, kur një mjet i Benz u përplas me makinën e policisë. Si pasojë mbetën të lënduar shoferit e dy pasagerët të automjetit i Benz, të cilët u transportuan me urgjencë drejt spitalit. Dyshohet se vetura e cila po vinte nga një rrugë dyshore prej rrugën makinës së policisë. Edhe në Florë, një 54 vjeçar mbeti plagosur pasi u përplas nga një makinë teksa po kalonte rrugën në lagje 1 Maj. Një 100 bicikleta u dhuruan nga Bashkia e Tiranës për nxënësit ekselent të kryeqytetit. Ky akt sipas rajon veliajt shërben për të nxitur të rinj që të angazhohen më shumë në mbrojtjet mjedisit. Bashkia dhuroi 100 bicikleta për 100 nxënësit ekselent të shkollave në kryeqytet. Duke cilësuar ata si krenaria e Tiranës, veliaj u kërkoi të rinjve që të bëjnë shembull për mbrojtjen e ambientit. Duat kuptoni që jemi pjesë e një ekosistemi. Ne orëzohemi të gjithë bashkë, ngrihemi të gjithë bashkë. Ne nuk mund të avancojmë të tha edhe të rinë disa të tjerë mbrapa. Ne konsideroni një platformë open source të hapur, ku të gjithë bagazhin e njohjeve dhe të lidhjeve tona mund të avëm në një dispozicion të jashtëzakonshëm. Nëse doni të më thoni falemderit për dhuratën time sot, të ma bëni këtë duke më bërë tag në një nga punët e mira që ju do bëni deri në datën 31 dhjetor dhe që do ma bëni zemrën mal. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro kërkoi vijimin e nismave që mbrojnë ambientin. Dua të falenderoj Erionin, jemi komshi, dritaret për ball. Jo thjesht sepse gjithmonë i kam mbështetur dhe promovuar nxënësit e ekselencës dhe në fakt jo vetëm nxënësit e ekselencës. U jeni vetëm një pjesë e vogël e një grupi shumë të madh të rinjsh që keni një energji bio dhe të rinovushme. Dhe këtu vim tek mjedisi, ku nuk mund të mos i bashkohesha kësaj nisme për t'ju nxitur, për t'ju motivuar, për t'ju mbështetur, por sidomos për t'ju falenderuar me këta dy rrotakët. Mbështetja për studentët ekselent nga Bashkia e Tiranës do të vijojë edhe në kuadër të kryeqytetit evropian të rinisë, që çel si parë në aktiviteteve në datën 1 janar të 2022-shit. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione dhe në shto.com, mund klikoni në adresën tonë të internetit, si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, miropafshim.